Quê no show comecei a ver no episódio de do channel Olvigens. O sod que na melu Minecraft por her por në kanal tem. Edhe sot kam e kalzu qysh me gjithë Ender Portalin edhe që zë nga delko e krynë alë emisionin e mytë në Dragon. Hina play. Vajtë në sekund të analizonin. Se full dhe pa na pas shlut. Hina Created New. Created New World. Edhe hina këto... Presë në sekund. E hina këto Creative. Këtë New. Edhe shkojna këto të... Të Seed. Edhe shkojna Albania. Albania. Edhe Next. Edhe Create. Edhe shok, në qësë nga delko të shok, a shkina me kryat mision me Mitter the Dragon. Qësë nga delko, amo. Edhe që shok atje ku fshoti. Edhe kam ju kalzu krejtë senën qka ju dohën. Shok të du të bënë gjithë një grup. Kështë. Në që kje po që. Qëto në grupa. Edhe i sta që kina me shku. Kina me mor. Kina qëto. E shku i nga TNT. Nga vyn. Nga vyn Flint and Steel. Flint and Steel. Edhe shka nga një tjetër është Torqi. Edhe që që ta në vynë. Në vynë krejtë kostumët e diamantit. Edhe shpota. Dhe hina këto. Edhe i veshmi këto kostumet. Bëmi full armor. Edhe në shto. Por hina në shpot. Jo, njerë në avin të torqat. Edhe po besoj shok që kjo video kam ju pëlqy shumë. Qështë të në shok, këna me shpërthuj me TNT, veshtim në edhe dhe torsha. Me TNT këto këna me shpërthuj, me në TNT e këto. Zipëse se këmë bo këtë video me Explore, pa qëta shpe baj me Minecraft, ma si e këmë morë. Edhe pa besoj që këna me shku të Ender Dragon, që se në deliko. Edhe që kena më mund fund të në stil edhe kena më ndez këto kërë kur ta shpërthejnë. Opa, shkabona morë mi torqa se do të mi qitë këto. Edhe do të mi shpërthej alo me TNT-ja. Që e shok, e gjetëm këta. Që shok e zdo të mi prishin këto. Hina këto. Dhe shpak. Që shok. Don't
Portal. Shok që që të shtonë është Ender Portal edhe ta pravoj vesh fak e i e që që kjo është e of Ender o ta pravoj në apë në del që në shok nga doli edhe shok që kjo ka video përse shpesu që ka pëlqy mos e në like, share, comment edhe subscribe edhe shihemi në video në radhës tong tong.